Nemërtati të mbiri dhe shpirtit të shenjtë. Amin. Perëndia të na bekoj, na shëndëroj me jetën e ti, na jap forcë dhe mbi të gjitha besim të fortë në Zotin tonë, Jezu Krisht. Për temën që biseduam me atë Grigorin dhe me Aleksandrin, është një temë shumë ndër të veçanta, se në kishën tonë ortodokse kemë shumë gjëra të veçanta, se kisha duke qenë shtëpia e Zotit dhe ka plot gjëra të veçanta dhe të bukura me hirin e Zotit. Unë do citoj plot mitropolit të cilët ne jemi trupi i Krishtit me tërë ekstremitetet e tij. Në lidhje me temën që përmendëm, se kisha është i vetmi vend ose shtëpia e Zotit që na vjen shpëtimi, me të më, në qoftë se dëgjojmë me vëmendje nga këta që janë pak besimtar, thonë në një pyetje, po si do në vi shpëtimi, si do shpëtohemi? Edhe fjala shpëtim është një fjalë pak a shumë konfuze në kuptimin e shpëtimit abstraktu, si të shpëtohemi. Po kisha duke qenë shtëpia e Zotit edhe duke qenë koka ose krye e Zotit tonë Jezu Krisht, ajo në bën shpëtimin tonë të përgjithshëm komplet me trupin dhe me tërë vetit tona. Si Zotë Jezu Krisht që unë gjallë i tëri, edhe me ngjalljen tonë të dytë, ne do ngjallemi me të tërë trupin tonë dhe me të tërë dobësitë tona ashtu si që kemi. Kisha e Zotit tonë, Jezu Krisht, ajo thërret çdo njeri e para e punës që të afrohet në kishë, duke afruar në kishë që të njihet me misteret e saja, dhe pastaj e jep shpëtimin. Fjala shpëtim është një fjalë e madhe. Dhe shumë njerëz për shembull kanë një lloj smundje thonë të shpëtojnë nga kjo ose të shpëtojnë nga kjo, ose kanë varfëri, ose kanë drenga të ndryshme, të ndryshme të ndryshme. Dhe Zoti ynë Jezu Krisht na shpëton nga të tëra këto të ndimet e ndryshme. Na shpëton nga mjerimi shpirtëror, na shpëton nga mëkati. Po kisha nuk afron ndonjë shpëtim magjik si pjesa më e madhe e njerëzve, edhe besimtarëve ortodoks të krishterë të ndryshëm, mendojnë se duke ardhur vetëm marrja në kishë ose duke bërë disa veprime dhe ne shpëtohemi. Edhe që të analizojmë thellë shpëtimin, duhet një pjesëmarrje të vetë besimtarëve në kishën tonë ortodokse. Se kisha si trupi Krishtit, ose si shtëpia e Zotit, kur besimtarët vinë atje, ata arriten, gradualisht arriten, pavarësisht nga mosha. Dhe avash ata njihen me misteret, njihet me dogmën, me dogmën tonë, e pandarshme atë, trini të shenjtë, atit, birë dhe shpirtit të shenjtë, dhe njihen me anë të hirit të shpirtit të shenjtë, ata pa lexuar shumë, kur janë pjesëmarrës duke dëgjuar vazhdimisht shkrift, atë periftin që predikon fjalë e Zotit, ata e marrin një lloj nga shpëtimi i që jep Zoti ton Jesu Krisht. Edhe shpëtimi në term, Zoti ynë Jesu Krisht na shpëton e para punës nga veset tona, duke qenë pjesëmarrës neve në kishën ton ortodokse, duke qenë pjesëmarrës me misteret që marrim në kishë, me hirin në liturgjinë hynore, atëherë neve gradualisht futemi në këtë shpëtim. Po të mos harrojmë, nuk në do të se neve morëm një periudhë kohore në kishë, tani e morëm shpëtimin, si që predikojnë disa të krishterë të ndryshëm. Po kjo do jetë e pa fund, që thotë Shën Vasili i Madh, që
Unë gjithi neve predikojmë për ditë, këshu edhe për ditë duhet të jemi prezent në kishë, me mëndjen tonë, pavarësisht në qarë vend mund të ndodhemi, ose me qfarë punë mund të bëjmë në shpi. Duke patur në mëndë, vazhdimisht të besimin në Zotë, lutjen tonë të përdishme, që është e mundur, jo vetëm për murgjit, për mungesh ata që në manastire, edhe për klerik, por është e mundur edhe për plot besimtar të kishët tonë të ortodokse. Se ne vedim, kisha e në ortodokse, ka një, me mira shëntor, po ju vetëm që kanë qënë në kishë, po kanë gjetur shpëtimin jashtë kishës, duke jetuar edhe jashtë kishës, duke punuar në vendet të ndryshme, ose në një fshat, mu themi për neve një fshat i umbur, ku e kanë gjetur shpëtimin. Do me thënë, e kanë njojtu realisht Zotin ton, Jezu Krisht, edhe kanë qënë pjesmarës, do me thënë, në besim. Dhe duke qënë pjesmarës, formuhet një loj simbioze me besimin dhe kishën, edhe ne bashkojemi. Duke bashkuar me Zotin, ne e gjejmë atje shpëtimin. Shpëtimin. Nga njërë, si puna e besimit dhe shpëtimit, nuk ka një loj shpjegim këshu real. Po ajo, në vetë vete, dhe më thënë, në vetë vete, zdo njëri e ndjen që unë jam me Zotin dhe ndjet ka një loj ndjesie shumë të letë. E ndjen shpëtimin në kuptimin i çliuar nga të tërë mëkatet, nga veset, dhe më thënë, ka një loj shpërfytyrimin në jetën e ti. Po kjo nuk mund të realizohet vetëm thjesht duke qenë disa herë në kishë, po kjo realizohet me jetë të përditshme kishtare, jetë të përditshme lutje për çdo besimtar që filluar nga murqet që në për manastirit që kanë për të tyrë, për klerik, por edhe për çdo besimtar. Edhe kur neve bëjmë një jetë të tillë aktive, pamarësisht tundimeve në jetë, atëherë ne ndjejmë që jemi bashkuar me Krishtin dhe kështu shpëtohemi. Edhe shpëtimi ndodh në këtë jetë ku jemi neve. Nuk është shpëtimi kur neve do ndrojmë jetë, pastaj do shpëtohemi atje. Shpëtimi është që tani, se neve librat e shenjtë, të etërve tanë të shenjtë, të apostullit të shenjtë, ne dimë që përse gjalli kemi patur shumë etër të shenjtë, duke përmendur shumë Shënkollin e të plotët, etër shëntjet, të cilët ata kishin shpëtimin brenda tyre edhe i jepnin njerëzve. Për neve të krishterë ortodoks, është, nuk do ta përdor falim fat, po është një dhuratë e madhe e Zotit tonë Jezu Krisht, të cilin neve e kemi ilaçin më të mirë, më të përkryer për tërë njerëzimin. Dhe është mëkat i madh nëse ne do ta mbajmë vetëm për vete. Për shembull, nëse marrim për shembull epidemin koronë, ku ca e dinin ilaçit nuk e tregoni, supozohet, ose përdorni ilaçe të ndryshme. Por neve si të krishterë ortodoks, këtë ilaç, këtë medikament duhet ta shpëndajmë që ta njohin Zotin, ta njohin kishën, që edhe ata të shpëtojnë. Të shpëtojnë ata, të shpëtojnë familjet e tyre. Dhe më thënë, të shpëtojnë nga tërë këto brenda, nga këto tërë mëkatet që jetojmë në këtë botë. Se që me lindjen e gjdo personi në tokë, fillojnë tundimet, dhe Zotu i Jezu Krisht, duke në dhënë shembuj të ndryshme me jetën e ti, që neve duhet vazhdimisht të luftojmë. Bo, me këtë luftojmë, linë pyetja me këtë luftojmë. Nuk është puna se jemi në luftë dhe kemi armik këshu real që duket. Po, Shëmpjetri ka thënë që lufta jonë, e të krishterë ortodoks, është lufta me frymrat e liga, si që është lufta me engjët e rënë, ose ndryshe, duke thënë, me
me demonat të cilët vazhdimisht ata mundohen që njerëzit ti ndikojnë. Ky është duke përmendur këto lloj emra në linjë pyetje që janë bërë volume të ndryshme nga bota, nga dietar, nga filozof, edhe këto lloj këta engjëj i promovojnë në libra nga më të ndryshme. Dhe këto promovime i bëjnë vazhdimisht duke filluar në astrologjin, ku ata në një mënyrë shumë të mirëfillt, të sofistikuar, ja predikojnë njerëzve, duke thënë që këto nuk janë asgjë, janë shenja, po pa ditur që mbas këtyre shenjeve fshihet njëri tjetër. Shumë të një pjesë e të krishterëve ortodoks, duke qenë besimtar, janë marrë me besimin, kanë besuar në astrologji. Dhe duke besuar në astrologji, kanë rritur në disa stadje sa kanë vajtur deri atje që të bëjnë edhe magjistar. Unë vlen të përmendet një shembull e një profesoroshe e nderuar nga Serbia, e cila jetën e saj kjo e kalovi me këto studimin me astrologji. Dhe vetë shpjegon ajo se si më vinin zëra të ndryshme duke më thënë që ti mund të bësh këtë, dhe fama e ime u përrap, tha, kudo, ku më thirnin deputet, ministra, drejtora, biznesmen të ndryshme duke më thënë, ajde më trego, edhe unë padashe i tregonja. Po duke u përkushtuar unë kësaj shkence astrologjisë, pas që unë në vetë vete ndryshoheshe, dhe ndryshimi ishte rinjësor, duke filluar nga flokët, nga sytë, nga duart. Më thënë, vetë fytyra e saj filloi të ndryshonte, dhe bëthashe bërë më bëthashe me odhë. Sytë i ndryshonin, flokët i ndryshonin, edhe dorët i ndryshonin. Thonë t'i bëheshin si më të odhë. Dhe tha që me mua ka diçka që nuk shkon. Dhe duke parë një periudhë rreth 5 vjeçare kjo, tha që deri sa filloi të realizonte të mira të materiale e tjerë, po pa që shpirti dhe mendja gjithçka që kishte po humbiste dhe kërkonte dim. Dhe ndima që ajo e kërkovi në Zoti pa që ky është një mashtrim i madh dhe në këtë rrjet të mashtrimit të besimit të astrologjisë janë zënë plot të krishterë ortodoks pa dallim. Po është turp edhe për ortodokset që janë zënë, po nga padia. Jo vetëm me padia, po është puna se edhe ne nuk dëgjojmë. Dhe në lidhje me këtë zonjën, ku bëri ajo falasaj përjetimit që bëri një libër voluminos, edhe duke bazuar tërë faktet e saja në lidhje me besimin, në lidhje me ungjillin, edhe në konkluzione si për me jetën e saj për epecite të ndryshme, kërkovi ndim në atin e saj përshpirtëror, duke rëfyër, duke kunguar qindra erë, me zi erdi në vete dhe u shkëput nga, me një pendim të madhë, u shkëput nga kjo rjet e madhe e astrologjisë, nga jo superstitios ose magjistar të fsheur në kuptimin e njerëzve uman që janë munduar se si e si që njerëzit i futën në atë rjetën e tyre. Dhe kjo bëri me tërmend, është vlen ta lexojnë të kishë ortodoksa të librin, por nuk është përkthyer, që e ka me shumë fakte dhe tregonte për anën e anën tjetër, ana femërore, se si ajo është më prirur që kapet mbas këtyre gjërave duke parë çfarë do të tregoj për të ardhmen, për rjetën, për familjen, edhe për plot gjëra të tjera. Dhe në fund fare, i njëti person me tërat përjetim që kishte përjetuar me këto ndikime, të ndimet të ndryshme, 5 vjet luft me atë, më thënë, në shërbim, edhe 5 vjet të tjera, më themi një periudhë të caktuar, luft për të shpëtuar e nxori atë librën të përkryer, që është mëse e nevojshëm për çdo të krishterë ortodoks që ta lexoj, se neve na duhen provoja, dhe ta lexoj atë provoj të cilën si ra ai para punës në kurthin e këtyre, duke interesuar, pastaj edhe si shpëtovi.
vestiști pe toți. Te flasăși păr demonul tău se păr engi të rând, është një tem shumë e vështir. Edhe shumë njerës, shumë besimtare, nga një flasim, edhe ata shmanget. Mirë po, mund të them është një fatkesi për arsye se njerëzit jo vetëm që nuk lexojnë besimtarët në përgjithësi, po edhe ata nuk dëgjojnë. Edhe neve, në këtë periud tranzicioni, po ansisht mundimit në predikimeve të ndryshme që mbajmë në kishë, në evenimente të ndryshme, njerëzit vetëm dëgjojnë pak, duke shkëputur nga realiteti, dhe prap ata qëndrojnë në atë rutinën e tyre, në rutinën e tyre. Dhe besimi në Zot pak a shumë e shkëthyër një loj besfitnije, në tërë, në prinsi, në një pjesë më e madhe të besimtarëve, loj besfitnije. Se për shumë, ne jemi dëshmimtarë, që në fillimit dhe vazhdojnë kjo që shumë njerëz vinë do ndez një qëri për këtë e pash, dhe janë të priru të dëgjojnë, të dëgjojnë për shembull çudirat e ndryshme, mu shfaq filani shenjtë atje, mu shfaq kjo, mu shfaq ajo, dhe duke mu shfaqur, dhe më thënë, mu dha kjo, më tha të bëj këtë, më tha që të shpije këtë në atë kishë, të ndes ka qiri, edhe këshu, edhe me mira gjërat të tila. Po, Zotit ton, Jezu Krisht, në ungjillin e shenjt, ai na ka dhenë plot shembuj të ndryshme, në ungjillin mbas Lukajt, në njërë ndër citatet të ungjillit, thuhet që për atë gruan që dha tër pasurin, jashmëndau për fallxhorë, dhe në fund fare, kjo me guximin e saj duke u argjuar, duke raskapitur, në fund fare erdhi dhe me besimin e saj të madh preku robën e Zotit ton, Jezu Krisht, ku ne dim fare mirë që Zotit tha kush më preku, dhe në fund fare, kur Zotit ju drituar, tha, ju përkull dhe tha, Zot të falen mëkatet në të moment a kjo u shërua. Dhe shikojmë neve që i njëti fenomen me këtë grua ka plot besimtar që ven, raskapiten në përfallxhor të ndryshëm, në përmagjistar të muslimi, kur në fund fare, kur bën një degradim, në fund fare kthehen në kisha dhe thonë urat, bëm një lutje për këtë, bëm një lutje për atë, dhe në fund fare, biles, fatkeqësia më e madhe që edhe ata aspendohen dhe në fund fare japin edhe shpirtit të ligut se u mbasin besimi, se në qofë se kanë një lloj besimi edhe Zoti do t'i pranoj. Po, lind pyetja, pse besimtarët, qoftë ortodoks, krishterë, dhe në përfallxhor, që është një pyetje shumë, që pak a shumë njerëzit edhe ja bëjnë vete se ja bëjnë. Përgjigja është e etërve të shenjtë, se kjo është faktikisht një si lloj mode, mund të themi, dhe në për arsye të thënë që të vete unë në kishë, të ratu mesha, të rrimë që androjë, dhe qarë më bëjë i Zotit, qarë do më bëjë, dhe më thënë. Vete unë atje në fallxhori, më hapa i, më dregonë, më thotë, na ka që këmish, ta ka kënduar, shpirën atë vend, ose në filan kishë ka një burim të shënë e prentës në djele, mbush që atje pi, lau, ose disa nga ata i thonë që dëgjo, unë t'i bëra që bëra, po këtu ka që mundë e mundë. Tani do t'i shkosh prifti, do t'i thua që të kundgoj. Ta kundgoj prifti, një kujësisht të bëjë edhe një lutje, se ka që kemi në dorë. Edhe ta në lillë pyetja, mi që këta fallxhor, për shembull, ose magjistar, kanë aq fuqi, pse ata nuk i bëjnë lutje këtyre besimtarëve, ose këtyre që i falin? Pse ata, për shembull, nuk kryen mistere? Se Zotë Jezu Krisht fuqin e mistereve mbas apostujve ja, që nga trasheguan, ja dhan me irin e Zotit, ja dhan klerikëve. Edhe prifti në vetë është njeri i zakonshëm, të tëri e njerës të zakonshëm, nuk këptim. Po të veshur me hirin e Zotit, me petkun e Zotit, që atë fuqi me erin e ti, nga ka dhan Zotë Jezu Krisht për të kryer ato mistere. Se ne nuk dim qarë fuqi mund të kaloj qoftë në misterin e pakëzimit, qoftë misterin e kurorës. Ne nuk e dim, ose në një lloj lutje për shembull për x person.
Dhe nuk është se shëron prifti kur bëjmë një urat, po shëron hiri i Zotit ton Jezu Krisht. Edhe imagjino tërë ata njerëz që i thonë po të vesh atje, të kungohesh, kem patur raste të tilla, edhe kur pa e ditur Kristi prifti kungohen ata, po të mos harrojmë që ajo kungat që ata marrin, që faktikisht kleriku duhet të pyesë dhe në plot në këto vendet për rreth ortodokse, ka një lloj parimi që duhet të rrëfyer pastaj të kungohet. Nuk jepet kungata kështu. Po neve kemi në kishën tonë një lloj ekonomie, po faktikisht duhet ndërpritet ajo që të kemi një lloj rrëfimi pa kungimi. Që është për të mirën e saj që ky kungim kur neve pranohemi me Krishtin të mos jetë gjak kështu zjarr që na djeg, po është që një zjarr që neve të na shëntërojë, ta çliroj nga të tëra ato të liga që kemi. Njëkohësisht këta fallxorë ose fallxorë pjesë më e madhe, s'mund të them magjistar, këta mbajnë nëpër shtëpitë e tyre, siç keni parë në televizor kudo, mbajnë ikona, mbajnë kryqe të ndryshme. Edhe njerëzit tha, edhe duke vajtur atje i japin shpirtin. Edhe njerëzit thonë që ka kryq atje, ka ikonën e supozohet të Krishtit ose të shumë shenjtarëve. Po si më bin të paputi që senkaj, a i mban ikona? Po, mban ikona. Po, ne dim shumë mirë që i ligu se ëngjëll i rënd mund të kthehet në ëngjëll i ndritshëm që i mashtron njerëzit. Edhe mund mbaj kryqe, po kjo nuk do thot që edhe ato ikona ose kryqe nuk mund të përdoren nga i ligu. Neve nuk na shpëton, për shembull, shumë njerëz mbajnë kam ikona në shtëpi ose kemi kryqe të varur. Pak a shumë nuk na shpëton neve kryqi i varur ose një ikon. Neve na shpëton në kuptimin e Zotit, lidhje me Zotit, neve na shpëton jeta jonë e bazuar në të kryq, në Krishtin, në ato të ndime, duke përmbushur parimet, porositë e Zotit, përullësi, pendim, besim të madh, vullnet në Zot. Atere, ato në ndimojnë, atere ka fuqi kryqi. Neve mund të bajmë kryqe, keni parë ju, miqë, shokë, ose të afrëm, ose pa dalim, që bajmë kryqe të më dhamë, e kam blerë këtë kryqen, kaqë. Dhe ai kryqe nuk mund të ambrojnë, në kuptimin që sa mund të mendojnë pa pusit të ati për kryqin. Neve nuk në ndimon kuptimin në qofë se e mbajmë këtë kryq, po për shumë bëjmë perizitete nga më të ndryshme. Bëjmë, për shumë, bëjmë kontraband me drogë, ose kemi urejtje, thesh kemi urejtje. Se ekziston një urejtje e të krishterëve, për një mjë arsyre, nga dinakria, ose nga gjeluzia, nga konkurenca, thot, këj bëri atë, unë s'mundem, po nga i gjeti këshu. Po të mos harrojmë që këto ndikime prap janë të ligut. Dhe në lidhje me këtë mashtrim që e bën në primjet ikonave, ata ortodoks që ven i falen këtyre fallxorëve, ata harrojnë që shpirtin ja japin atyre. Edhe të mos harrojmë, një pjesë e këtyre fallxorëve fitoi një lloj force. Edhe kur arrin në një lloj pike, ata thonë që bo sa i munduar jam, më gllabërovi, duhet të çlirohem, nuk mund të çlirohem. Edhe i tregojnë njerëzve. Më shfaqen shenjtorët dhe kur fle, më turturojnë. Do na shërbesh, dhe s'kan, thënë, kanë ankthe. Po kjo nga vjen? Vjen për arsye se vjen ata ja kanë dhënë shpirtin të ligut, satanaj, dhe duke qenë ja dhënë, atëherë nuk është e kaq e lehtë që të shkëputesh. Prandaj duhet shumë kujdes që ne në asnjë lloj mënyre, qoftë mendimeve tona, qoftë ndikimeve të ndryshme, qoftë nga televizori që të bijemi këtyre ndikimeve të ndryshme. Se duke hapur neve portën në përmjet syve, në qovë se bënë fole në zemër, është shumë vështirë. Neve në përvojën tonë, për shumë dhe këtu në pustesë, kemë parë që se pjesën madhe këtu dhe fallxorëve janë thjesht vetëm për të prapur urrejtje. Ne kishim, ishte një moshatare mua në Maqedoni, erdi këtu, i mësoj i ca
cakëndime këshu, usulën një pjesë, disa grave, edhe më tha, më gjeti për këtë përgjë, po ata një pjesë e talë një për arsye se i vlaji ishte akoma veqari, thash, ore, ti pse na bën neve, bëja të të vlaj që të martohet. Edhe, më e keqa bëri një shërë në fshat i Nipi, e Rau Gjajovicën, që i themë njëri. Ose nga më të ndryshë, më thënë gjera, të kësaj natyre qërë pasere, bëjnë vlavrase. E di mua pse nuk më fejua qupa. Ja, kunata më bëri ma gjithë. E di mua pse djali më mbeti këshu. I vlaj më bëri këshu. Dhe nga gjelozia. Po, duhet të them këtë, më thënë, nga vinë këto, se kjo është shumë, shumë e gjërë dhe një teme madhe. Po, dua ta citoj këtë një murk shumë i nderuar i kishës sërbe, atë Arseni, i cili në jetën e ti ka bërë, a i ka qënë një tip rebel dhe ka qënë rockman, mereshe me këngët heavy metal. Dhe jetë atë shumë e gjatë, bajti në Amerikë dhe ra në kurthin e asaj, fryme, ku një pjesë atyre kishin filluan që të mësonin jogën. Edhe duke filluar jogën të mëdhen dhe filluan që të ushtronin atë jogën me një zell. Dhe ti e ke këtë emër, më thënë, supozohet PEM, edhe emrat të ndryshme për se cilin, edhe kur ti do meditosh, do të thërasësh atë emër. Edhe këshu tha u fillua, u futa në atë botë, e pas që kur sa e thërisnim atë emër, neve eksitoheshim në kuptimin e keq të fjalës. Edhe kur qëndronim në atë tribunin ku kishim koncerte, neve tha, nuk ishim ata që ishim. Edhe këtu ishin edhe metastazat të ndryshme që meni u pium droge tjere. Edhe, nuk, të mos e zgjas, më thënë, a ju të shlirua me një pendim shumë math, dhe ka bërë një liber të math voluminos, Zoti dhe Rock and Rollu, i cili e analizoi me imtësisht, veçanrisht, këtë pjesën e frymave të liga. Thot, këshu e analizon të aji, që si që egzistojnë viruset në jetë tonë të përgjithshme, viruset e gripe, të gripe të tjerë, egzistojnë edhe viruset demoniake. Që këto viruse që vazhdimisht i ligu atakon, do me thënë vazhdimisht në çdo njeri në përmjet mendimit, e aji e godet i thotë, e godet vazhdimisht njeri unë në qendrën e ti, në sistemin qendror, dhe në përmjet mendimeve vazhdimisht, ti bëj këtë, ta odhi ky, ti kje mbrapa, shiko që atë bëjnë prinderit, e ndimojnë vlezët, e me qindra. Dhe duke hedhur këto mendimit, shumë njërës dobet shpirtërisht, nga në shpirtin, nga në besimit të frymës, ata bijen pre, edhe fillon zënka, urejtja, përqarja, nari. Dhe më thënë, nuk është një filozofi, dhe më thënë, shka ku është prapë kjo, ose një pjesë e të rinjive, të mos harrojmë, të rinjë për shembull janë, kanë shumë dëshira, dhe ata janë i liguar shumë i sofistikuar, dhe është ka një armatë madhe, dhe duke manipuluar me të trendin e modës, ose duke manipuluar me dëshirat që prindërit duat më japin kaq leka të bëj këtë, ndjen të thyer e tjerë, duke manipuluar e shtyn në veprime të ndryshme, të mos harrojmë asnjëherë, shtyrja në veprime në akte ndryshme është nga i ligu. Dhe çdo person në rrëfimin e tyre me qindra provoja, thonë që më tha ta bëj natën, ai programon të supozohet për vjedhjet. Dhe në fund fare, kur e kryen një akt, një vjedhje ose një akt tjetër, edhe kur kapet, edhe pastaj të njëjtat mendime i ligu i sugjeron. E shikon, të erdi fundi, s'ke ku të shpëtosh, ja, s'ke ndim, të lanë të tërë, do me thënë, në kaq kurth, misterios, ose të mirëfil se si që të shkatroj njeriu. I ligu është armiku i njeriu. A i vazhdimisht do të shkatroj, pamasisht qartë loj dhurata shmutia, por qëllimi i ti është të largoj nga kishën dhe të shkatroj.